Këto ditë ndodhet këtu në Washington zonja Erlinda Duda, e cila është pjesëmarrëse në një program ndërkombëtar të organizuar nga Departamenti i Shtetit për aftësitë udhëse dhe drejtuese. Zonja Duda është drejtore ekzekutive e shtëpisë botuese Duda, një nga më të njohurat në Shqipëri, që nga viti 2001, kur kjo shtëpi botuese u themelua, ajo ka sjellë për lexuesin shqiptar disa prej emrave më të njohur në fushën e letrave të huaj dhe vendas. Për të folur rreth problematikës, ne ju kemi ftuar sot në studio, unë ju falenderoj për praninë. Zonja Duda, duke qenë se që në vitin 2001 jeni e pranishme në tregun shqiptar, mund të na thoni si është situata e botimeve në Shqipëri? Është një konkurrencë e pastër në këtë sektor? Në fakt, që nga viti 2001 sigurisht që ka njohur përmirësime, por është ka qenë një situatë shumë e vështirë, në fakt ajo situata e librit. Duke qenë se dolëm nga komunizmi pas viteve 90, në fakt mungonin në treg shumë nga librat që ishin, le të themi, librat letërsi e re ose letërsi kontemporane bashkohore, siç quhet, dhe njerëzit vazhdonin të kishin hetje për libra sepse ne jemi një popull që ka lexuar shumë, siç e dimë të gjithë, por në fakt mungonte ai trendi botëror, le të themi, dhe pas në çastin kur unë hyra në treg, le të themi, vura re pikërisht këtë lloj mungese dhe mendova që këto boshllëqe duhen mbushur. Dhe në fakt e fillova me autorët të cilët kisha studiuar në shkollë dhe që doja që edhe të ishte mundësia për të përkthyer dhe për të sjellë në Shqip. Dhe kështu hap pas hapi, le të themi, nisi veprimtaria ime, e cila sipas me ka rezultuar e suksesshme me gjithë problemet që ka libri, por libri ka probleme në gjithë botën. Sigurisht në vendin tonë ndonjëherë bëhet më vështirë edhe për shkak të, le të themi, vështirësive dhe pamundësive ekonomike, por e vërteta është që interes ka nga lexuesit, të paktën ekziston një grup jo i konsiderueshëm lexuesish që na ndjek, edhe dëgjon her pas here për botimet e reja që ne sjellim. Duke u ndalur tek ajo që ju that që ka pasur interes, përpara viteve 90 ndoshta leximi i librit ishte e vetmja dritare për të thithur informacionin në atë kohë dhe për të dalë nga izolimi që kishte vetë koha. Vazhdon kjo prirje të rinjt, të paktën rinia e aty brezi ka qenë gjithmonë e prirur drejt leximit. Vazhdon rinia të jetë kaq e prirur drejt leximit të librit? Në fakt ka shumë probleme. Le të themi rinia poshtë moshës sonë, le të themi, ka shumë probleme sepse Facebook, social media në përgjithësi apo interneti, edhe gjëra të tjera, kafenet që janë shtuar shumë, i tërheqin nga të lexuarit. Por e vërteta është që ka edhe shumë të rinj që ndjekin. Unë shikoj edhe nga mënyra se si interesi që shikoj zakonisht tek panaji i librit ku përballen direkt me leksusin, apo edhe tek emailet e ndryshme që ata më shkruajnë, e ndjej që ka interes. Absolutisht vetëm duhet të gjesh mënyrën se si t'ia çosh leksusit librin, sepse gjithmonë bëhet më vështirë edhe media është e hapur përgjithsisht, nuk është se na krijon probleme dhe ne kemi mundësi që të shprehemi, po thjesht duhet të gjesh mënyrën e duhur. Duhet të gjesh ato çelësat e leximit, që të shtymë do e mos tek gjëra, tek ajo që është gjëja më e bukur, do thoja. Libri është gjëja më e bukur që njeriu është një nga kënaqësitë më të mira që njeriu duhet të marrë në jetë. Qartë. Duke ndalur tek botimet në një tjetër koncept, në një tjetër kohë, në kohën e ekonomisë së lirë të tregut. Si bëhet për zgjedhja për shkrimtarët? Sa të lehtë kanë shkrimtarët e rinj dhe të mirë për të hyrë në treg? Apo kjo bëhet vetëm përmes çmimit? Për shembull, një shkrimtar paguan tarifat që vendosin shtëpi botuese dhe kaq mjafton për të botuar? Jo, nuk mjafton. Të paktën flas për shtëpinë tonë botuese, sepse e vërteta është që ka edhe probleme të mëdha. Pra ka shumë libra, botohen shumë libra ndonjëherë dhe grafomani. Libra të cilat nuk vlen fare, nuk kanë asnjë arsye për të botuar. Sigurisht ajo që është e para është ne kemi njësitë shumë të hollë, në fakt ne më shumë si shtëpi botuese botojmë libra të përkthyer. Në fakt janë 85% janë përkthime, dhe pjesa tjetër i ngelet asaj pjesës të një letërsie që vjen shqiptare, e cila nuk është shumë e madhe. Në fakt më vijnë do shkrime për ditë, të cilat edhe i rrëzojmë shpeshherë, domethënë bordi ynë drejtues vendos që të mos i botoj, për shkakun se ato nuk janë libra që e meritojnë, le të themi, vlera, nuk kanë vlera artistike, nuk kanë pikërisht shfaqjen që do të ketë një roman e gjëra të tjera të kësaj natyre. Por për sa i përket librave të huaj, kryesisht merret vesh, ne përpiqemi të votojmë autorët më të mirë, autorët më në z, autorët që janë të njohur në mbarë botën me çmime apo dhe jo duke, vetëm. Duke ndalur tek përkthimi, ju keni sjellë edhe biografi shumë interesante të presidentit Barack Obama, të ish presidentit Bill Clinton, zonjës Clinton. Cili është kriteri për përkthyesit? Edhe përkthimi është një fushë që thembër, është pikërisht thembra e Akilit.
Është vërtet, në fakt ka shumë njerëz që në më çastin që marrin të lexojnë një libër thon, po çfarë drejtë ky është autori i madh, sepse është i përkthyer shumë keq, ka vjen një gjuhë banale, ndonjëherë të përçudnuar të që nuk është vetë autori, ëh, në fund. Dhe ne përpiqemi që të kemi disa bashkëpunëtor, sigurisht janë të jashtëm. Le të them që kemi më të mirët, kemi emrat më të mirë që janë tani, që duke filluar që nga Angjëllu Sheshqari apo Pranvera Xhelo, Anita Thuro. Do të thënë tregu i përkthyesve është që kjo lloj pune në fakt bëhet më shumë si përkënaqësi profesione, përkënaqësi hobi dhe në përgjithësi nuk është shumë e paguar. Dhe mbas edhe kjo është një nga arsyet që jemi në këtë gjendje. Megjithatë unë përpiqem gjithsesi që pasi libri të përkthehet mirë, të kaloj në njësi të hollë të redaktimit, sepse ka shtëpi botuese të cilat nuk kanë fare redaktor, ka redaktor korrektor. Dhe libri kalon ashtu bruto, i mbushur me gabime, me probleme. Përpiqemi që në këtë mënyrë ta shmangim disi, por që e vërteta është që autor të mdhenj janë shkatruar. Zonja Dudaj, është ka një prirje bota drejt të librit elektronik, e-books. Ka ardhur koha në Shqipëri për këtë gjë, duke pasur parasysh legjislacionin, problemet me drejtën e autorit që ka dhe librin në letër, jo më ai elektronik në kartë. Saktë, më përpara ka pas probleme edhe të shtëpive botuese që botonin libra pa pas fare të drejtën e autorit. Po për sa i përket librit elektronik, unë mendoj nuk më pëlqen shumë, ta them sinqerisht, por kjo është shumë personale, por në të vërtetë ka ardhur koha. Absolutisht ka ardhur koha se në gjithë botën që edhe ne të fillojmë me e-book për unë jam. Është gati Shqipëria që të hy kjo lloj prirje në mundin tuaj? Mund të fillohet, të paktën duke provuar me disa nga librat, le të themi, të botuara para shumë kohësh, që gjithsesi nuk të prishin shumë punë, sepse e vërteta është që në çastin që libri del online ekziston rreziku i të vjedhurit. Megjithatë, ne që jetojmë jashtë Shqipërisë, por ju që jetoni jashtë Shqipërisë, është kjo shumë për ta pasur librin elektronik. Kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo është një nga grupet më të rëndësishme, domethënë që unë gjykoj që duhet për këtë arsye, për ju duhet libri elektronik. Zonja Dudaj, ju falenderoj shumë për pranimin në studion e ditarit. Faleminderit. Faleminderit juve.